Pas shënimit të përvjetorit të VMRO DPMN-s më 17 qershor në Strumic, do të nisin bisedimet me partnerët e koalicionit për riformatimin e qeverisë. Kështu njoftoi kryeministri Ristian Mickoski, duke ju përgjigjur pyetjeve të gazetarëve sa i përket rikonstruimit të qeverisë. Да, след Натанела, после роденденот, кој што ќе биде на 17 јуни во Струмица со почеток од 20 часот на стадионот. После тоа, следниот ден веќе почнуваме со разговори со владните коалициони партнери околу реконструкцијата на владата. Duke komentuar pretendimet e opozitës, konkretisht të LSDM se qeveria po shkon në zgjedhje sepse i ka shpenzuar paratë e shtetit dhe se ata nuk do të jenë alibi për zgjedhje të parakoshme, kryeministri Mickoski hodhi poshtë akuzat e tyre, duke theksuar se qeveria ka mandat 4 vjeçar dhe synon zgjedhje të rregullta në vitin 2028. Por, nga ana tjetër, theksoi se nëse sfidohen politikisht, duhet të jenë të përgatitur ashtu si çdo forcë serioze politike dhe atëherë do të shkojnë në zgjedhje dhe do të fitojnë. Нивна работа, јас нема да им се мешам во нивната комуникацијска стратегија. Само знам дека кога влегувате во политички зборувам, кога влегувате во втората половина од мандатот, логично е да сте подготвени за избори, без разлика дали се тоа редовни или воредни на барање на опозицијата. Еве, нашата опозиција не бара. Нашата опозиција е сокриена, нашата опозиција има 3/4 кои што држат пресконференции полни со невистина и навреди, најчесто кон мене. И сега кога имаат можност еве да се покажат на терен, да видат колку ефект имаат тие нивни невистини и навреди кон мене, тие едноставно бегаат. И тоа нема да биде прв пат што го прави СДСМ, тоа веќе во историјата многу пати го направила СДСМ. Јас сум кажал и ќе повторам, нашиот став е да нема предвремени избори, ние сме добиле мандат од граѓаните за 4 години и ние сакаме да одиме на редовни парламентарни избори кои што ќе се случат 2028 година пролет. Nga ana tjetër, për kreun e BDI-s Ali Ahmeti, zgjedhjet duhet të mbahen në pranverë. Një organizim dhe mobilizim i shkallës parë dhe tilon me gishta në gojë. Le të bëjnë zgjedhje tani. Sipas dëshirave të tyre. Zgjedhje në pranverë mund të ketë dhe ne duhet të përgatitemi për nënvjeshtën e vonshme. Ai bëri thirrje për mobilizim dhe organizim të strukturave partijake, duke vlerësuar se vetëm përmes unitetit dhe angazhimit të përbashkët mund të arrihen objektivat politike të partisë.